Galatasaray. Aty nalt. Galatasaray është ekipi i futbollit në Stamboll që e ka themelu djali i Sami Frashit. Sami Frashit. Djali i Sami Frashit. Ali Sami. Ali Sami. Ali Sami është djali i Sami Frashit. Djali i Sami Frashit e ka themelu klubin Galatasaray në Stamboll e Galatasaray po shkruan aty në fotografi në kapuç të muje. Shumë më, më preku. Mu më knaq vizita, mu po qështu juve, se nuk më knaq, krejt tash me qitë, me më qitë mu mret me m'bo, në më madho Kosovën, krejt mu nuk më vyjë kurgjo. Vi që kjo vizitë. Kur e njeh familjen e dëshmorit, e njeh gjakin, e njeh Kosovën, e njeh lirinë, e njeh kombëtarin, e njeh atdhetarin, edhe ata ta bojnë shtet. S'o kon shtet hiç Kosova e bojnë shtet. Gjaki baruti, me gjinë, që janë edhe gjallë sot, edhe ata që kanë shku.